الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وتولى أمرنا وفك أسرنا وارحم بعثنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم تداشر وليزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله مكت آية كريم چورنان الله أعلم بمراده Ne jetojmë disa minut në nëhije në fjalëve të Allahu Dhul Gjelal dhe në nënkulmin e medreses e Rasulullahit Alehi Salatu Ves Salam duke i lutë Allahut fuqiplot që aj frimarjet tona të cilat i hargjëm në këtë vend dhe në këtë moment me Gjennetul Firdaus të nëj kompensa Po ashtu lusim Allahu Dhul Gjelal që frimarjet tona të cilat i hargjëm në këtë vend aj me mëshiren e vetë nga çdo fatkeqësi e kësaj bote dhe ahiretit të na shpëton. Amin. Vëllezër të dashur. Ne jemi të privilegjuar si musliman me shumë të mira, me shumë dhurata, me shumë veçori që popujt tjerë nuk i posedojnë, përveç umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Dhul Gjelal mbar umetet i ka obliguar me farze me të cilat na ka ngarkuar edhe ne. Mirë po sa prej tyre i kanë anashkalu, sa që kanë arritur deri të falsifikimi i vetë librit të shpallur, sa që kanë arritur deri të edhe vrasja e pejgamberve të dërguar. Pra kanë qenë popuj më prapshtan. Pejgamberet i kanë vra, pejgamberet i kanë akuzu, librat i kanë falsifiku. Ndërsa për këtë umet, Allahu Dhul Gjelal thot kuntum khajra umetin u khrejgjet linnas, ju e një populli maj ngritur, maj lavdruar në historinë njërzore. Kjo është dëshmija Allahu Dhul Gjelal, por nuk do në të thot të mjafton se ti e umeti Muhammed dhe je maj mirë se krejt. Po më varsisht prej punve të cilat izbatoni dhe urdrat e Allahut në vend të qoni, ju meritoni pra mirësin e popujve tjerë. Dhe lavdratën nga Allahu Dhul Gjelal. Allahu Dhul Gjelal çdo popull e ka urdhëruar me besim. Sa kanë besu, sa s'kanë besu. I ka urdhëruar me namaz. Namazin e kanë lënë. I ka urdhëruar me mbules. Krejtësisht e kanë harru. Pra të krishterët e kanë fars. Femrat krishtere e kanë fars mbulesën, si kur muslimonet. Po ku ashtë mbulesa ta ta? Sa që pra ka fillu të sharitet punat të bëhet laramanie dhe të muslimant. Pra Allahu Dhul Gjelal, e këm fjallin, Allahu Dhul Gjelal në ka dhonë dhurata si umet. Dhurata me e mirë pas imanit është që ty ta ka mundësu dhe ta ka afru që kur të duash të drejtohesh Allahu Dhul Gjelal belutje dhe të thush i jake na abudu e i jake në stajnë. Nga se ato tjerët e kanë falsifiku fejen dhe e kanë bon që kur të ketë diçka me Zotin sën kontakton, po qka bon duhet me shku të prifti, i lutet priftit, e prifti popit, edhe ai gjithë bon i lutet Zotit. Ki direkt jo, ti s'mundesh direkt. Ti e pagun priftin, prifti të lidha dje me Zotin. Astaghfirullah. Te ne është kretë ndryshë, elhamdulillah. I ja ke na abudu e i ja ke nëstajnë. O Zot, ty të adhurojmë, prej teje ndihëm kërkojmë. Pastaj, Allahu Dhul Gjelal, pas namazit, dhuratën e parë, hedijen e parë që i adhuroj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke qenë në Mekë, pra u bën fars namazit. Në Mekë, shahadet edhe namaz.
edhe namazi me vones, pak para shprënguljes, pak para se të shkon në Medine, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në çfar moment i adhuroj Allahu xhelal namazin? Në momentin më të vështirë, kur ai kishte problem në sipërfaqen e tokës me mushrikët e Mekës, kur ata e ngulfatën, e ngushtuan pasi ndroi jetë Ebu Talibi dhe Hatijja radiallahu anha, Allahu xhelal tha: "O i dashmim, ty sipërfaqe e tokës nuk të don, pra njerëzit ejat e une në vizit." Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ngrihet në Mi'raj, siç e dim shumë herë rastin e Mi'rajit, pra rastin e Isra's dhe Mi'rajit. E atje Allahu xhelal ja dhuron namazin. Ja dhuron 50 vakte namaz, të në shkurt për them, 50 kohë të namazit, por Hazreti Musa i thot: "O pejgamber sallallahu alaihi wasallam, thot umeti yt nuk do të mund t'i bën ball, po lutë Allahu ne ta zvoglon pak numrin." Edhe erdhi deri përfundoi me 5 kohë të namazit. Allahu xhelal i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "O i dashmim, un kam thon hedije 50 kohë. Po masi ti kërkove lehtësim se nuk do të kenë kohë, njerëzi do të jenë të angazhuar që ta pranojnë këtë dhurat 50 herë në ditë, atëherë në numrin do ta shkurtoj, do ta zvogloj, por dhuratën do ta lënë sikur ka qenë. Aq 50, do t'i falin 5, unë do t'i shpërblej për 50. Ti shkon namazit, kishën me të farës 50 kohë, vëllezër, çka do bëshim ne? Allahu xhelal e ka ditë, ai krejt e ka ditë, por ne për ta kuptu mëshirën e Allahu, dhuntin e ti, që ai pejgamberit ja ka dhuru 50, që në fund të vinë shpërblimin të amarin për 50. Se Allahu xhelal nuk kthen prej premtimit. Ju e dini atë rastin e njëri që ka bëj ibadet 500 vjet, e Allahu xhelal kur dalën ditë mahsherit do t'i thot: "O filan, urdhron në xhenet me mëshirën time." Ai do të kujtojë se e meriton xhenetin, e siç e kemi thënë shumë herë, edhe Allahu xhelal thotë: "O robim, ti me si don të hinsh me punën tënde në xhenet, urdhno. Vinën peshoj me laqet e mia, vinja në peshoj një sy që ka shfrytzu edhe 500 vjet ibadet, një sy do ta randon. Njoni si ju dhe të arandon i badetin e 500 vjetve." E ne vlezër të dashur, sa vjetë bëjmë i badet? 500 vjet i badet. Hiq për ndu njoje, njoni si ju. Po namazi jo. Pastaj kure paj që nuk ka ma për sy një kjetër, qka tha: "O Zot, a bon të hinë gjenet me rahmetin ton." Qka tha Allahu Gjellal? Këtu e kemi pëjentën. Qka tha? Po, unë ta premtova, mo nuk kthej. Dhe shti gabove që dëshë të bësh pelivon, të hinsh me ibadetin ton. A gabove, a e po, e tash, se s'ki ka qik, s'ki ti ibadet të pagush, ti pagush të të mira që ti ka dhuru Allahu Gjellal. U vlezër të dashu. Pra, elhamdulillah, që Allahu Gjellal s'pari në ka privilegju, në ka dhuru këtë din, në ka zgjedh, në ka botë të kësaj feje. Pre 7 miliard njerëzive, neve në ka zgjedh musliman. Pre atyre 2 miliard muslimanve, nuk falin krejt namaz, po ty të ka zgjedh që edhe namazin të falisht, ty të ka zgjedh që Ramazanin të agjërush, ty të ka zgjedh që prindin të respektojsh, ty të ka zgjedh që Kuranin të lezush. Shif sa i zgjedhurie, a nuk e mirë njohës, ndë Allahu Gjellar, a nuk e vlenë thush, elhamdulillah, o Zot, që ma ke mundësu, gjithë të të mira, unë ti posedu. Pra, vlezër të dashu. Allahu Gjellar, gjdo umeti praja pas ka bo fars namazin, atëherja ka bo fars edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në veçanti mandej e ka urdhnu pejgamberit që neve të na thot, plus asaj që e ka porosit pejgamberit, që ka thot: "Otlu ma uhje i lejke minel kitab", ledzoj pra atët që ta shpalli Kur'anin, "wa akimi salat", dhe fale namazin. "Inne salat e tenha anil fahsha i vel munker", nga se namazi është mburoj, namazi e mbron njerin nga punët e këqija, namazi e mbron njerin nga fjalët e ndyta, namazi është e mburoj. Po ai njeri me njëherë bim ndesh tash, se njoni thot mirë behoq, po i filoni edhe falet edhe i bon këtë e këtë, ne çka i themi ati? Për fatë keq ai nuk falet, ai bon fiskulturë, ai lëvize, por nuk falet. Nga se njeri që falë namaz, namazi e ndalën prej punëve këqija. Nuk mundet edhe namaz të falje dhe të qaje. Nga këtë gojë që bëhet dhikër Allahu,
Nga kjo që thuhet ia ke nabudu e ia ke nestain, nuk guxon me pasqarje, gibet, ofendime, nënshmime, akuza, shpifje. Subhanallah, nuk mundet, nuk bashkohen. Pra namazi e ndal njeriu nga të këqija. Inna salate tenha anil fahsha i vel munkar, wala dhikrullah. Të përmendurit, të përkujtuarit Allahun është puna më e madhe. Pra njeriu kur është në namaz e kujton Allahun, edhe e din se bisedon me Allahun, është puna më e madhe. Pra me përmend Allahun du gjelal, e sidomos në form duke fal namaz. Andaj vlezër të dashur, pastaj Allahu du gjelal i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kulli ibadi alladhina amanu yuqimus sala. Thua ju muslimanve, thua ju umetit tënd, ne ta falin namazin. Ne në gjuhën shqipe, po vinë kesh du ta potensoj, du ta them se gjuha shqipe nuk i plotëson kushtet për përkthimin e fjales Allahut adekfat. Nuk i plotëson kushtet. E kam fjale Allahu dhul gjelar thot kulli i badi, thua ju kujt? Robëve të mi? Ja. Po çka? Thua ju muslimanve. Kështu unë dhe detyrohem të them, thua ju muslimanve, atyre që Allahun e besojnë, atyre që Allahun e adhurojnë, thua ju pra në ta fali namazin. Pse i ka fjales i bad? E përkëthem robë. I bad është. Ne e përkëthem robë. Nuk kemi fjalë tjetër. Mirë po, shumë qarë dhe ta kuptojmë, shumë qarë dhe ta kuptojmë se fjala robë nuk është përkëthim adekfat. Hiq. A dini pse? Po normal. Se robë, kujti thonë robë? Robi është njeriu i cili ja është zonë në luft, ja është ble me para, edhe ka qenë rob i dikujt, edhe kur është dikush rob i dikujt, ai nuk guxon me bë punë kryem vetë. Ai duhet t'i qonë vend urdhrat e zotrizve, dhe ai nuk ka kur far vullnetit dhe kur far mundësie të zgjedhjes. Ska, ai është rob, e di që donë sot fjala rob, këtë bëre, këtë mos e bon, u kry, sa që disa njërës tonët, jo rob, po është në pun dikundi, në pun të shtetit, ose ndër një organizatë, ose ndër ndërmarje, është në pun, ai e logarit vete në rob, subhanallah, pa që në rob. E që ka thot? Ja, ti kur je në pun të filonin, nuk guxon ta falish namazin, se ti je, që ka je robi atia? Jo, tu nuk je rob. Subhanallah, tash nuk ka rob. Ti je puntor, por kohën e namazit nuk mund të ta merë ty askush. Nuk mund të ta uzurpon. Kohën e namazit, ajo është e itja, dhe nuk i hinder hak askujt kur ti e fal namazin. Subhanallah. Pra ka një nga tres. Shumë njerë thonë, ja, në pun nuk ban mu fal, se i hinder hak shefi. Amambe, qa ti paska vajt puna kohën e namazit, asësi. Po që nuk lejon është qëtër problem, prej kur i e paracit në atë pun, ti o desht i vesh kusht, të thush, unë jam musliman, namazin e drekës i qindis në pun unë duhet ta fali, a ma hek prej roga, a e kompensoj me ora, qka bëjmë bëjmë, dhe që namazin nuk mund ta bëj talo, krejt mund t'i bëjmë, a më një gjo s'mund ta bëj, cila është e s'mund talo namaz. E fjala rob, pra robi është aj i cili nuk ka zgjedhje. Robi nuk ka zgjedhje, ndërsa ne, a me zgjedhje kemi pranu këtë islam, a me zorë në kanë qu, me dhunë, si që thonë ato laikët, me kokat e huja që folin, që thonë, neve me zorë në kanë bo muslimon, jo. Ne vullnetarisht e kemi pranu këtë din, vullnetarisht e falim namazin, vullnetarisht agjërojmë Ramazanin, pash zotin, si kur tishim robë, a dhe kishë mundësi dikush mos falet, jo do të faleshte. A do të kishë mundësi dikush mos agjëroj Ramazan? Jo, do të agjëronte. Do të detyronte Allahu dhul gjelal. Dhe a i ka thonë, wa law sha'a rabbuka la amana man fil ardi jami'a. Po të donte Zoti Allahu dhul gjelal me dhunë, nuk do kishë njeri që zë ta besonte. Të kërejt do të besoshin, a më tishë me dhunë. Por nuk ashë me dhunë, pra nuk ashë robni kjo. Por qka është, fe men sha'a e fel ju'min, wa men sha'a e fel jekfur. Kush donë ne të besonë, kush donë mos beson, kush donë? A ka ndë një zëtni, a ka ndë një zëtni në histori, që i ka pas robët e të thot, ej, kush do se pi juve në të punoj, kush do se në mos punoj? A ka ndë një punë dhënës,
që u thot punëtorve, keni ardhë po, kush do se ne vijen punë, kush mos do se ne më vijen, fund të me rogë. Keni ardhë në punë, si do një punoni, si më do një më punoni, më diqe në mërëni. A ka kështu? Jo, a i duhet të punon, orarin e vetë duhet të punon, me priashtim kohën e namazit, u morën veshtë. Që të mos largoj shumë o vlezër të dashë. Pra nuk është fjala robë për këthim adekfat, nuk është tamam. Si që nuk është tamam për këthimi i fjales Elhamdulillah. Ne themi Elhamdulillah. Hamd i bëjmë Allahu. Po ne përkthejmë falemder Zotit, nuk është tamam. Falemderi është diçka tjetër. Se falemder mund t'i thëmë edhe njeriut. Shukran. Arabisht i thënë shukran, falemderit. Shukran filonit. E falemderoj filonit. Ndërsa hamden nuk i themi kërku. Ta kanë bodi kush një pun, ta ka kryjë diçka, nuk i thue hamden leke. Pse? Elhamdu lillah. Nga se hamdi i takon veç Allahu. E falenderimi të akon edhe dikuj qitra, ama hamdi veç Allahu. Pra ndaj thot Elhamdulillah edhe nuk përkthehet. Pra, qka na gjenë neve muslimanve shqiptar, qka na gjenë do fjal, ti mbajmë tonë, ti bëjmë tonë, ti përvecojmë fjalor islam. Qka na gjenë të themi, për shembl, hamdi bëjmë Allahu, Elhamdulillah. Qka na gjenë neve të themi, ne jemi musliman, të krijuar të Allahu që na ka kriju, na ka zgjedh, na ka bët të kësaj feje, pra jemi musliman vullnetar. E tash rob, thuj rob, kushtimisht, ne me të madhe e përdorim, po nuk është përkthimi adekvat, këtu e pata fjale. Pra Allahu dhul gjelar thët, kulli ibadje ledhina amenu ju kimu sala. Thua ju muslimanve umetit tantë, pra njërzit, atyre që kanë pranu Allahu një, pejgamberin hak, dhe din se pas vdekjes do të rinjallim, dhe din se jeta amshush mosh gjeneti, Allahu nasib në boft, pra quhet njeri musliman. Mirë po, vëzër të dashon, ne din se shtyllat e islamit janë pengës, shahadeti, namazi, agjerimi, zeqati dhe haji. A mund dikush tjetë musliman, vetëm me dy kushte, vetëm me dy tjetë musliman, mundet. A mundet dikush të shkon në gjennet vetëm me dy? Mundet. E kom fjallën. A mundet njëri të hinë në gjennet vetëm me besimin edhe namazin, po me kusht që agjërimin se ka pas fars, se ka qeni së mund. Zeqatin se ka pas fars, se nuk ka pas pasuni. Haxhin nuk e ka pas fars, se s'ka pas mundësi. Pra këto tre kushtet bijin dhe pa këto mund të shkon në gjenet nëse nuk ka pas kushte. Që këto dy qerat a bijin dhe njëherë, a mund edhe këto të limund, a mund hi njeri në gjenet pa shahadet, pa iman, nuk mundet. A mund njeri të hi në gjenet pa namaz, nuk mundet. Vetëm një rast e mba një menta, vetëm një rast mundet. Mundet njeri të hi në gjenet edhe pa një sejgjde. Ama mëse ga bëjmë tash, cili është, cili ke rasti, njeriu i cili e pranoj shahadet, e pranoj islamin, e dëshmoj shahadetin, dhe menjëherë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam mur pjesë në luftën e Uhudit dhe mbet shahid. A dëshkojnë në gjenet? Po dhe dëshkojnë. Po hiq s'ka falë namaz. Po nuk pati kohë këtë falje namaz. Njeriu i cili ka pas jetë, i është bo fars namazit dhe nuk ka falë namaz, dhe nuk ka falë namaz, ka qenë terki salat, Zotin arrujt, është pik pyytje e madhe, hyrja e ti në gjennet. Pa namaz, është pik pyytje e madhe, hyrja e ti në gjennet. Nga se këto di kushte nuk mund të menjanohen, këto di kushte nuk mund të eliminohen, pra imani dhe namazi. Madje që ulemat kanë thonë, se edhe shefati pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk e përfshin njeriun që s'ka falë namaz. As shefati pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shefati pejgamberit është për gjunahtarët, njerëzit që kanë pas gjunahe, s'an kanë bërë taube, e kanë lënë për ma vonë, kanë vdek. Ato gjunahe duhet t'i laje, atje në pastrim kimik Zotin arrujt, po do të ndihmon edhe shefati pejgamberit. Në punët tjera, në gjunahet tjera, do t'i intervenon.
Allahu Zhulxhelal do t'ja mundson pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç e dini rastin e Shefatit, do të luten njerëzit te Hazreti Ademi, do të luten te Hazreti Ibrahimi, siç ai do thotë un s'jam për kët, un s'jam për kët, në fund do të shkojnë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ai do të bjen në sejdë dhe do të qan derisa do ta lagën vendin e sejdës, edhe Allahu Zhulxhelal do t'i thotë o pejgamber, ngre kryet se ta kom pranu lutjen umetit tont, ja u kom falë gjun, jo krej disa prej umetit ton, disa gjunahe, ja u kom falë për hatër tondin. Në qëket shefat nuk bën pjesë ato që s'kan falë namaz, as kjo nuk i përfshin. Subhanallah. Pra çështja e namazit, o vëllezër të dashur, duhet merret si dhuratë, jo si obligim, si ngarkesë, po dhuratë e Allahut Zhulxhelal. Aja vlen, aja vlen, a? Dikush një njeri në alt, ti po ta jep një dhurat edhe ti thu se du, mere beç këtë dhurat për më, ja, nuk e du. A ke po fëmiz, dikush kur jep diçkaj, nuk du fëmija, baba që këtët, mere se mbarë, mere dhurat, hedi, hajt, mere mbarë. Dhurat me ta dhonë një njeri nuk bën t'ja këthesh, po dhuratën e Allahu Zhulxhelal, që na e ka bën dhurat Allahu Zhulxhelal në përmes, direkt përmes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, as Gjibrili s'ka qenë ndërmjetësus. Gjitha ibadetet që në bë farsë në sipërfaqen e tokës. Në tokë ka ardhur Gjibrili prej lart dhe i ka thonë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ti dhe umeti yt e keni farsë agjërimin. Ka ardhur madje ti dhe umeti yt e keni farsë zekatin. Ti dhe umeti yt e keni farsë haxhin, ndërsa namazin hiç as Gjibrili s'ka qenë ndërmjet, por Allahu Zhulxhelal ja ka dhuruar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra çështja e domosdoshmërisë së namazit, o vëllezër, nuk është e lehtë. Nuk ka shumë kollaj do njërës tonët, shumë letë e thojnë, edhe kështu, edhe kur bajnë pitja si, fali namaz, amon, kur kam vakë, kur kam ko, ka pak falë. O Zot, kur kam ko, për cilët pun njën më të rëndësishme se namaz, nuk ka pun më të rëndësishme që ty të të angazhon prej namaz. Mund të ketë ndonjëherë ndonjë pun të përkoshme, që ti më njëherë nuk mund të falish, por jo të nxjerrish prej vaktit. Nga se kure kanë pyt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, një sahabi ka thonë, ja Rasulallah, cila pun, cila vepër është me dashur të Allahu, tha, es salatu li vaktiha, tha namazin kohën e vetë. Pasta ja Rasulallah, tha birrul validejn, tha itati, respekti prinderve. Pasta ja Rasulallah, tha gjihadin fise bilila, tha lufta në rrugë të Allahu. Pra namazi para të gjithave, namazi në fund të gjithave. Atje çka në fund, para se të ndron jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fjalën e fundit të jetës vet, es salatu es salam, vasjeti fundit i pejgamberit, tha namazin namazin. Para me ndonjë vëllezër të dashur, një nën e cila është duke ndru jetë e ka një fëmijë të vogël dhe din se ai fëmi shumë i nevojshëm për nonë, po do me jalon dikuj vasjet, po do me jalon dikuj, që ka thot, ma shqyqoni, ja? Shqyqoni që këtë, para vdekës, shqyqoni, e pejgamberi sallallori se në vasjet në elan një të shqyqojmë, të kemi kujdes, kush oshtaj? Namazi. Pastaj tha, njët e islamit jonë shumë, njët që lidhet islamit, prej të shahadetit deri të largimi pengesës prej rrugë, imani. Tha njët e islamit, punët e islamit janë shumë, por ato dhe të eliminohen, dhe të largohen një nga një. Subhanallah, dal nga dal. A tha Ebu Bekri radiallahu anhu, kur deshën të ndalin zekatin, qka tha, e jun ka suha dhe din vë ene haj, a dohet, ma, a doni të mangësoni këtë fejt të konu në gjallë, me qëfar mangësohet dini, me së donë zekatin, me së agjuru Ramazanin, me së mbulu trupin, me pra, subhanallah, o vlezër të dashur, pra, tha sallallahu alaihi wasallam, e para nije që dhe të lihet e islamit, o shëriatit, zbatimi i shëriatit islam, puna e njerëzive, gjukimi i umetit me Kur'an, me shëriat, që ta shëriatin e gambo njërzit që të frikë shumë, se kur që thu shëriat e di shka kujtoj njërzit, kur thonë shëriati o shbojnë frikë shumë edhe për muslimon, qka be shëriat ta pret dorën shëriati, haj shqyqit që s'ka shëriat, e di kush i friket shëriatit, hajduti katili,
rishfetgjia, kamatgjia. Ai që s'ka në derë, ai që s'ka në mus, ai friget shëriatit. Pse i friget hajdut i shëriatit? Se ja pret dorën, po ti ai hajdut ju, pse frigesh? Pse i friget katili i shëriatit? Se ai që vret njeri, shëriati e vret me njëherë. Nuk e qonë 10 vjet, 8 vjet, 7 vjet, ato të pafajshmit për jetë, ai që vret njeri, disa vjet, kur tash është kado. E kush i friget shëriatit? E nefsu bin nefs. Ai që vret vritet. E pa ai që ka mendin të vrasë njëri, ai thot ja nuk ban shëriati, se nuk ka mendin ta vras njonin e stakfirullah, subhanallah. Pra njëri i mirë nuk friget për shëriati. Shëriati ligji Allahu dhu gjelar. Pa aq e kan frinë, e kan boneve muslimanve, që subhanallah. Njëherë ishëm Turqi, kishte zgjedhje, ishte gjallë rahmetullah le Erbakan. Gjemat të dalë pi sabahu, të falëm sabahun, njoni thot ati qitrit, ke kujdesa, mos ja e votën ati në shëriat gjive. Shëriat gjive, mos ja e votën. Ti qka i e muslimon? O, subhanallah. E kjo qka është kjo? Kjo është mbashtrim. E di pse thash këtë? Kjo është mbashtrim që musliman të në mbashtru. Njeri që sabahin ka dalë në gjami e ka falë, thot shëriat gjive. Ato në këndë mirë, ato në shëriat gjive. E pra tha sallallahu alaihi wasallam, nia e parë që dhe largohet shëriati. Mandej, dhe largohet zekjati, Ebu Bekri ka vdek, po dhe, ka vdek Ebu Bekri, nuk shpallë luft mo, e le zekjatin, dhe largohet Ramazani, kada kada dikush edhe nuk a gjëron, dhe largohet mbulesa e femrave, po dhe ajo dhe bëhet modernizim, dhe largohet edhe haji, dhe largohet respekti prinderve, mot, si të plaken prindet, ma miri qoqja gjenë dom të pleqve, rahat jeto, dhe largohet edhe edukimi fëmive, haj që ka du ne bojnë, demokraci, tu largu, tha sallallahu alaihi wasallam, prej të shëriati, dal nga dal, tu mangësu, kit din, tu mangësu, dëmbese në fund, a di kush dëmbese? Namazi, dëmbese në fund, namazi, po kur të largohet edhe namazi, oh, A edhe namazi dhe largohet, atër qka ka mbet për i dinit pash zotë? Qka i ka mbet një njeriu që thot jam musliman e nuk fal namaz? Qka ka i për i dinit? Po që e bëhë Ramazani? Po e ka mbet mos i shprehi. Ramazani pa namaz, problem. Bëjnë pyqe gjëmati, që tash mësi thash, do njoni mund bëjë pyqe, po pa i njeri që agjeron nuk fal namaz, a e ka agjerimin? E ka si fars, e ka la borgjin. Kur të vjen resht a gjen pyqe, Ramazanin e ka agjeru, het. Ama ka se vap, a i njeri, atë dit që ka agjeru, e namazin se ka fal, zero se vap. Zero se vap, ama borgjin e ka la. Po pse o vloj dashur i hup se vapet? Plus, namazi, Nuk është ashtu le, ne kështu pra, çështjen e namazit e kemi lecu. Mos flasim për formën se si e falim namazin. Mos flasim për ndjenjat, sa e jetojmë namazin. Kjo është bukuria e islamit namazit. O vëllezër të dashur, plus Allahu dhu gjelale ka bon që musliman të falen me gjemat. Kjo është bukuria me gjemat, zbashku, pesë herë në ditët. E ka bon që të dalish në gjami. Gjamia, ardhja në gjami, gjdo hap ke se vap, dhe gjdo hap la në gjuna. Edhe ka vjen edhe ka shkon. Falja me gjemat i ke 27 deregje, ma tepër. Këtë e në mirësia. Falja me imam. Një njeri e ka pranu islami, një turist. Holandes ka qenë. Ka qenë në një shtetë. Musliman, edhe ka hitë e dera për shikjonë. Edhe kur është bo kameti, jon lidhë gjemati, saf, resh. Edhe del imami, Allahu Akbar, ato mbas, Allahu Akbar. Imami para ato mbas, kur ishe, kur japin selam, thot, kjo është vetëm në islam. Që tërkundi kësoj, discipline nuk ka. Edhe më sharon, po në ushtri ka discipline. Ku është ushtri? Kjo është disciplina jetike, sa ti është gjallë ti e ki këtë disciplinë. Pesë herë në ditër. Kush e ka që tërkush përveç muslimanit këtë mirësi o vlajdashu? Pra, forme e namazit, kur t'him, pra kemi, në pika mund të themi, do mos dëshmëria e namazit,
pa qetërsush miria e namazit. Nuk ka rrugdal, nuk ka arsye. Për mashkullin musliman, te femrat ka do dit vetët. Te mashkullin musliman, a di cila është arsia, i kemi thonë shumë herë. Tri gjëra janë që mund të mos falësh, një nëse e ka dikush prej tyre. E para, ai që s'është musliman, nuk falë. E dyta, fëmiju, para bilikut, nuk e ka farës, por jo derin bilik, muru e ulade kumbi salati fisebin, urdhnoni fëmijët e juaj të falin namaz kur i kanë 7 vjet. Urdhnoni, aman bilik kur të vije, atëri bëhet farës. Para bilikut nuk i lipet, nuk është domosdoshmëri. Edhe treta, akilun me qeni menqë. Për me falë namazin një në tre kushtë. Me qenë musliman, me qeni rritur dhe me qeni menqë. Ai që nuk falet, ai mashkull musliman që nuk falet, nuk ka arsye. Nuk ka arsye. Kur flasim për jetimin e namazit, si e gjejmë veten në namaz dhe si duhet që namazi, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shumë pastër ka thonë: njeriu ka hise prej namazit aq sa e jeton, sa kënaqesh ti namaz, sa e përjeton. E çka tha në fund? Çka tha ulemon? E sidomos kur thuhet iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nuk je në vete, atë namaz duhesh me fal përsëri. Pse ti i ke thonë Allahut, o Zot, ty të adhuroj, prej teje ndihëm kërkoj, e ti s'ke qenë ati pari, a i namaz ka thonë është mirë të falet për sëri, hiq nuk është godit. Subhanallah, pra namazi është kontakt me Allahun dhul Gjelal, ti bisedon me Allahun dhul Gjelal, ti fol me Allahun dhul Gjelal, direkt, a nuk është kënaqësi kjo, a nuk është mirësi kjo, o vëllezër të dashur? Mirë, po për fat të keq, shumë herë njëri namaz ka shku me trup është atje, ama me ment. Njoni deri e kishte marr dikush supatën, kishte marr dikush supatën, uha, e pyet djalin e vet: "Mor bir, kush na e mor supatën?" "Se di, mo na e mor një kushina, duhet shko lipen kushin, jo se ko marr, shko taj se ko marr." "Kush na e mor?" Tha: "Subhanallah, nuk ka supata, mbet, s'ka me çka të çon drun." Erdh vakti namazit, hinje fali namazin, kur dha selam, tha: "O bir, tha, shko bet te filani me supatën." Tha: "Ha, bab." Tha: "Tu fal mum tek." Tha: "Te bab, a rezane Zotit e kërkove, a supatën e kërkove?" "Te namaz gjë kërkoshe, pash Zotit." "Ha? Shko, ju më tek, mbas na, a bon vaki shumë herë, ne thënë, e, tu fal mu kam tek." "Ha? Tu fal mum tek." E di shka është kjo? Ka ardhaj, lartë qoftë ka ardhë, që të të largue ty, të të qese prej namazi, edhe të ka shëtit, edhe të ka gjithë supatën. Po, ja gjithë ati në kohën i mamazamit, a ja gjithë i paret, ha? A i kishtë arrua i paret, që ditë i kuj kalon, ju dufshin, shkojtë i mamazamit, tha, ja, i mam kështu, tha, bëndë një dua, dhe një, i mamazamit, tha, fali dyrete atë namaz për i zatë Zotit, më të shkoj me ndja hiqë kërkund, i gjenë paret, tha, inshallah, mande i bëndë dua, i gjenë. A i hini namaz, reqatin e partë, ta më mirë, reqatin e ditë, ju më te kuj kalon. Dha selamat tjetërin e fali kështu ma shpejt, pa. U kride. Kur kemi dhe një zorë, pak mandrishe e lutim Allahum. Si të soset puna, hetë. Po kur kishe zorë, ta, po dhe po, me. E prapë kur të kemi zorë, qashtu da, poj. Dha selam i mami azami, tha, i ka gjithë parë. Tha, pika, se letha shajtonit i boje dyre qatë namaz halis, fise bilila, se ma shumë i kushtojnë dyre qatë namaz se pare që i ka gjithë. Ama, njoni kishte konë të falë namaz, në shpi, edhe që i letë dera, tha hini dikush, ishkon të falë pak shpejt, tha hini dikush mbarët më shohet kështë shpejt, edhe janisit falet ka dalë, mirë, ahat, kështë, kur dha selëm, prit se ka hini dikush, s'ka, kur që dha maca, du, kish hini maca, kur e pa, oh, maca si marën qafë, pa për ty jëmë falë, pa dhe dikush falet për maca, dikush falet për pare, dikush falet për, astaghfirullah, vlezër të dashur, namazi është aq i shenjtë, pra që ti kontakton me Allahun dhul Gjelal, direkt me Zotin. Pra lënja e namazit nuk vinë në pikpytje, me lënë namazin muslimoni, nuk është në rend ditës. Me falë namazin shkele shko, hiqë si avlej. Pra qka duhet me bo? Nëse donë të shpëtojsh, qka thotë Allahun dhul Gjelal? Kad eflahal mu'minun, kanë shpëtu besimtarët, mandi veç e kaqë besimtarët, ato që kanë thonë shahadetin edhe hetë, kad eflahal mu'minun,
alladhina hum fi salatihim khashi'un, ata që në namazin e tyre janë të kujdesshëm. Namazin e falin me përpikshmëri. Andaj ka qenë Hasani, nipi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Imam Hasani, tha kur vinte derë xhamis, u ndalke dhe thonte: "O Zot, fukaraja yt ka ardhur dera jote." Para se të hinë xhami. Fukaraja yt ka ardhur dera yte, shtëpia Allahut në xhami. E ka pastru terenin, muslimoni e pastron terenin para se të hinë në namaz. Andaj kur e kanë pyet Hatimul Asam, ka qenë një dietar i urt, ka thonë: "Si falështi?" Tha: "E para marr abdes të jashtëm dhe të mrendshëm." Në abdes të jashtëm e dim abdesin. Tha: "Marr abdes të jashtëm dhe të mrendshëm." Tha: "Të jashtëm po, edhe ne marrim abdes, po të mrendshëm?" Të mrendshëm, tha, bëj taube, istikfar, të pastrohem nga gjunahet. Pastrohem një herë nga gjunahet. Mandej kthehem ka kibla, kujtoj se melekul mautin e kam te krye, Azraili, më pret haza. Në kratë të gjathë të kom gjenneti, në kratë të majtë të kom gjehnemi. Unë jam duke ecë në uren e sëratit. Allahun e kam kontrol, ai më shef, pastaj i drejtohem ati, edhe hinë në namaz. Ledzoj me meditim, me përkujtim, Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Qa do me thonë? Hamd i boj Allahut të gjithë botën, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Edhe kujtoj qka jem të thonë, edhe kujtoj qka jem të thonë, Elhamin, surën, e jetoj. Jo si namaz, jo. Andaj tha e përkujtoj, ledzimin kur ledzoj e përkujtoj. Kur bi në ruqu, me modesti, i përkulem Allahut. Kur bi në sejgjë, tha me frikë, me frikë. Bi në sejgjde me frikë ndaj Allahut. Se muslimani kur bjen në sejgjde, o vlezër të dashur, dalon. Zotën muslimani dalon. Dalon nga jo muslimani me sejgjde. Sejgjde është cilësia e kujt, e melakjeve. Mos ramja në sejgjde, kujt është? E shejtanit. Pra, dalimi në mes muslimanit dhe jo muslimanit është sejgjde. Sejgjë është sëfat, cilësi e melaqeve. Kërë tha Allahu të gjelal, bini në sejgjë, ato ranë. Kush nuk ra? Shejtan. Ai që nuk është në namaz, ai që nuk falë namaz, në grupën e kujtë është që ne nuk gjukojmë, në pisëm, ne thojmë, melaqet kanë ranë në sejgjë, shejtani ka refuzu. Ai që nuk banë namaz, ai që nuk banë sejgjë, në cilën grup, cilit grup i takon? Aty në melaqeve? Jo. I takon grupës tjetër, Zotin arrujt. Pra shumë e rezikshme. Pastaj tha, e thonë të hijatin me sinceritet, që e salavat mbi pejgamberin me dashni, e du pejgamberin, dhe jap selam me shpres që Allahut ma ketë pranum. Kështu e ka falë namazin, pra me përkujtim, o vlezër të dashon, dhe njeri kur falë namaz ka të drejt të thot, kam bisedu me Allahut du gjelat. Sala, në gjuhën arabe, sala, donë rreth për fjallës sila. Qëka do me thonë sile? Lidhje, kontakt. Kontakt me Allahun direkt. Kam përmend në Itali, ajo advokatja, ajo përkthysja shqiptare, po krishtere, kur dojtëm prej priftit, i tha diqka. Edha ja boni dë shenja, pastaj më tha mu me kënaqësi, më tha, shqip, tha, sot tha jom shumë e lumtu. Anë thë shka? Tha si kom taku di personalitete, tha, juve si personalitet musliman, dhe me respekt, juve si doktori fejes, ju kom taku, edhe krye priftin, tha, kjo shumima. Ki tha, në veç për vitri, një anar, tha, i pranon 40 vetë, prej krejt Trevizës, gjitha ju. A une kom pas fatin, tha, tja marë bekimin, tha, më ka beku, një mot jom rahat, e sigurume. Po dhe një mot rahat se prifti u ka lutë. Subhanallah, ja përmirsova, thash, jo, ne kontaktojmë direkt me Allahun dhu gjelal. Ne nuk e kemi me ndërmjetësim. Ty ta ka mundësu Allahun dhu gjelal të thush, ijake na abudu e ijake në stain. O Allah, o Zot, ty ta adhuroj prej teje ndihëm kërkoj. Pa kur farë dalimi, pa kur farë
deregje të themi filani më i madh në islam nuk ka, krejt të barabartë te Allahu dhul xhelal. Pra ti kur bjen sejde, akrabu ma yakunu al-abd inda rabbih wa huwa sajid. Ti ta dishte, kur jenë sejde, je ma afer Allahu dhul xhelal. Kur s'mundet me kon njëri ma afer Allahu se ai kur e bjen balli në sejde. A bëhet sejde për që tërken do vlezër të do balli njëri prej në kam me ungrit, ha? E me ra me balli në tokë, kjo shenja e bukurisë, kjo shenja e dhuratës se Allahu dhul xhelal, dhe ti thua Allahu subhana rabbiel a'la, subhana rabbiel a'la, e madhroj Allahun, i cili e lartësoj Allahun, i cili është më i larti. Vesh ke kujdes, kur thuash subhana rabbiel a'la, mësoa mirë, thuj subhana rabbiel a'la, mos thuj subhana rabbiel a'la, subhana rabbiel a'la, subhana rabbiel a'la, e dishka e të thonë, subhana zoti që sasht, subhane zoti, subhane zoti, la la, ju dini, ta gjitë e dini. Qua djetë arabi thët la la, qka la la, nuk ka. A ke që këtë la, s'ka. E ti shkejtë të thonë, subhane rabbi e la la. Jojo, thuj mirë, subhane rabbi e la la. Qatëherë ti kur thue subhane rabbi e la la, Allahu dhul xhelal thët, ki është maj afer të unë, se me la që të arshi Allah. Ti këtu i e, a më me vlerë, i e ma afer të Allahum se me latje të arshialas. A nuk është kjo privilegj, a nuk është kjo knashtësi, o vlezër të dashur, të folish për namazin, të folish për namazin, si ti është gjallë, vallahit mirat e namazit, vlerat e namazit, regullat e namazit nuk kanë fund, nga se namazit është kontakti me Allahum dhul xhelal. Andaj një hoxhë, njëherë një hoxhë vjetër plak, e kështë e pyet një talebi, kishton, ku e kini derë së nobi, kishton, sa kemi mbaru me namazin, kishton, keni mbaru me namazin, kështon, popo e kryton me namazin. Ah, kështon, Allah i razikoft, unë u plaka me namazin, s'kom baru hala. Se kom baru në qështje në namazin. Nuk mbaron qështje në namazin, asë si pas regullan, asë si pas vlerës, asë si pas damit, zotin arrujt për ata që s'falen, apo mirësia atyre që falen, pra lusim Allahum dhul xhelal, pasi nga ka udhëzu në këtë din të bekuar, dhe nga ka dhuru këtë namaz të bekuar, këtë ibadet madhështor, lusim Allahum dhul xhelal neve dhe familjet tona dhe mbar musliman t'i bën pre atyre që falin namaz. Lutja jonë është ajo që ka bo Ibrahimi a.s. Rabbi gjalni mukime salati dhe min dhurrijeti. O Zot, bënë mu pre atyre që falin namaz edhe pasarësit e mi. Allahum në bëf pre atyre që falin namaz edhe familjet tona inshallah, edhe pasarësit ton, edhe vlezrit ton, dashamirët ton, mbar muslimant inshallah, Allahu ja u mundson, ja u dashuron faljen, ja u dashuron faljen e namazit. Nga se pyetja, pse nuk falesh është gabim, unë kam thonë jo, mos i thuj njerit pse nuk falesh, sa i mundohet të gjej arsye, nuk falem, jo, mos i thuj pse nuk falesh, thuj pse nuk don të falesh, pse nuk don të falesh, se Allahu dhul xhelal ka mi thonë ati që së shfal, nuk i thot, o filan, pse nuk i e fal, se i thot, o zot, nuk isha abdes, të ka harru se falet me temu, nësën risha në kam, ka harru se mund falet ullet, sën risha kështu, jo, s'kisha ko, Allahu dhul xhelal dhe thot, o filan, pse nuk ke desh të falet, a dini kush nuk falet, pra në fund, vim për fundim e mbyllim, pyqe, a dini kush nuk falet, po, kush nuk falet, a i që zdo. Ai që zdonë nuk falen. Edhe mos hakatje dikusht mundohet të gjenjë arsye. Dhe ti thua vla, ti nuk falesh se nuk donë edhe u kri. Lusim Allahum dhul xhelal të nabon për atyre që ta duhum namazin. Edhe Allahu të ne pranon namazin. Edhe për hirtë të namazit të nabon shefatin e pejgamberit nasip ja Rabbel Alemin. E kulu ka u lihadha, vëstagfirullahalli velekum, vë akhiru da'wana, en ilhamdulillahi Rabbel Alemin, vëssalamu alaikum vë rahmetullahi vë berekat.